Udhëheqësit evropian përshëndetën njoftimin se një marrëveshje Brexit është arritur, gjithsesi lufta me ashpër pritet të jetë në parlamentin britanik dhe do të mbetet aty nëse do të miratohet marrëveshja apo jo. Presidenti i Komisionit të BE-s, Jean-Claude Juncker, si dhe kryeministri britanik Boris Johnson, njoftuan se të dy palët kishin gjetur një marrëveshje të enjtë në mëngjes. This is a great deal for our country, for the UK. I also believe it's a very good deal for our friends in the EU. Sipas marrëveshjes, Irlanda Veriore do të mbetet në linjë në një grup të kufizuar rregullash që lidhen me tregun e vetëm të bllokut evropian. Çështja kryesore mos marrëveshjes midis BE-s dhe Mbretërisë së Bashkuar kishte qenë nevoja për të siguruar që asnjë kufi fizik të mos ngrihet në Irlandë për shkak të frikës se do të rrezikonte marrëveshjen e së premte së mirë të vitit 1998. E cila i dha fund më shumë se 3 dekadave dhune. Tani ajo do të aprovohet nga parlamentarët e Mbretërisë së Bashkuar dhe Evropës. Kryeministri irlandez Leo Varadkar përshëndeti marrëveshjen për zgjidhjen e saj unike, që respekton historinë dhe gjeografinë unike. Për kancelaren Angela Merkel, fakti që kryeministri irlandez është i lumtur, kjo shenjë shumë e rëndësishme. Werden unseren europäischen Rat abhalten und sicherlich ist die Sigurisht që lajmet e ditës janë mbyllje e suksesshme një marrëveshje midis qeverisë britanike dhe Komisionit Evropian. Ne po shohim këtë dhe do të formojmë mendimin tonë, por ne tashmë dim pjesë të kësaj marrëveshje dhe në masën që e njohim atë, mund të themi që është një lajm tepër i mirë. Presidenti i Parlamentit Evropian u shpreh. Ma siamo molto contenti, abbiamo lavorato tutti perché ne jemi të lumtur. Të gjithë kemi punuar për një dalje të rregullt të Mbretërisë së Bashkuar. Parlamenti Evropian është natyrshëm i gatshëm të bëjë punën dhe detyrën e tij. Sarà il pronunciamento di Westminster e naturalmente il Parlamento europeo è pronto a fare la propria parte e il proprio dovere.